Po tu ishin sa vleti kjo mjekësore sot? Unë besoj që ishte një mjekësore luksi për Burrelin, mos harro se është një kampion në fuqi që është heqë kampionati për punë golavarazhi. Ishte eksperienca ime si trajner që më vjen mirë që kam qenë i pari ekipi Superligës që jam ndeshur dhe besoj që ishte një eksperiencë jashtëzakonshme. Besoj që ekipi i ka vlerë sepse të përballesh me një të fortë, domethënë që duhet të kesh ekip të fortë. Besoj që kemi bërë paraqitje dënitoze. Si do të jenë pretendimet e Borrelit në sezonin e ri? Unë besoj që në fillim kur kanë pronuar ofertën e kryetarit bashkisë dhe të presidentit kanë qenë objektivat për ngjitjen e ekipit në kategoritë parë dhe prandaj e kam pranuar edhe ftesën. Besoj është vetëm fillimi se rrugtimi është shumë i gjatë, por jemi me këmbë tokë. Jemi me këmbë tokë dhe besoj që do marrim maksimumin çdo ditë dhe çdo javë. Emocione në këtë rikthim pas 20 vitesh në stadiumin ku një shkallë kampion me Vllaznin. Thash dhe herë, më vjen shumë mirë që unë bëra debutimin e parë me një ekip Superligës siç është Vllaznia dhe besoj që eksperjenca ime si trajner do më shërbej dy fish tani sepse këtu kam dalë kampion për herë të parë tjetrës time, si çdo fëmijë që ka pasur ëndër, dhe besoj që tjetë një hap i mirë për mu, ose të muroj ky stadium edhe në karrierë si trajner për ngjitjen e Burrelit. Faleminderit. Faleminderit juve.